Përshëndetje për të gjithë ju, edhe siç thamë edhe më herët në emision, e kemi prezantuar do produkte që janë prej Katarit, është ky brendi Zovade, është për eh, produkte të shpejta, për mu gatu shpejt. Siç ju thashë edhe juve që do t'ju mbajmë receta gjatë për me mësu për, eh, si shkon procedura e saj. Në videon e kalume kemi bo bukën e hamburgerit, i cili ka qenë me mish të kuq. Eh, Këtë epizod do ta bëjmë me chicken. Mishi vjen i gatshëm. Kjo çka duhet është një fërtere edhe pak bukë. Produktet janë shumë cilësore, me kvalitet lartë. I kemi provu vetë para se me ju tregu juve. Vendosim edhe pak bukën në ngrohë. Unë preferoj shumë shije, ndaj kësaj kam vendosur me qitë pak mozzarella. Siç e tregova edhe më herët, për ata që dojnë gatim të shpejt, që nuk kanë kohë shumë, kjo zgjidhja ideale.